Në kampionatin botëror të peshëngritjes që po zhvillohet në Almati të Kazakistanit, sportisti shqiptar Daniel Godelli ka marrë sot dy medalje ari dhe një argjendi në disa gara të rëndësishme të këtij sporti. Ne po lidhemi tani në telefon me nënkryetarin e Federatës Shqiptare të Peshëngritjes Ilir Kulla, që po shoqëron grupin e sportistëve, si dhe me fituesin e garave Daniel Godellin. Zoti Kulla, fillimisht mirëmbrëma. Na flisni pak për garat e sotme. Mirë mbrëma, ka qenë një ditë shumë e suksesshme, e cila është kurorëzuar me fitore në për kampionit bote në dy stile, në stilin gares dhe në stilin e shkëputit nga kampioni ynë Daniel Godelli, me një rezultat të jashtëzakonshëm dhe me medaljen argjendit në stilin e shqytjes. Gjithashtu, edhe dy bateritë e tjera janë fituar nga sportistët shqiptar, nga krenarësore dhe nga sportistët tjetër i shenë pulaku dhe gara sa po ka mbaruar. Ka qenë një ditë në cilën gjithë sala në Almati ka bërtitur me flamurin shqiptar, ka nëruar sportistët shqiptar dhe shkënduar himni kombëtar shqiptar për suksesin e madh të ekipit kombëtar në ditën e sotme. Presim gjithashtu që në ditën e nesme të kemi gjithashtu një sukses në përmjet sportistëve sonë të talentuar Romela Begaj. Kam këtu kampionin e ritë botës, cilin me kënaqësi do t'ja u kaloj edhe një Laura. Zoti Kulla, ju falenderoj dhe ju uroj si dhën kryetari shoqatës së peshëngritësve të Shqipërisë, por desha të bisedoj pak me fituesin e medaljeve Danielin. Daniel, më dëgjoni? Ja, ku është Danieli? Përshëndetje. Përshëndetje, Daniel. Ju uroj fillimisht për fitoren e dy medaljeve të arta dhe një të argjendi në garën e sotme. Çdo thot kjo për ju, kjo fitore, tre medaljeve? Fitoja në titullet që në njëme ishë gjithë Shqipërisë, që dhe njëzë kanë kontribuar për të ditë, dhe kanë qenë gjithë rinuar që të shkuar dhe të ditë dhe pritin të, ishë e gjithë madhe, dhe të rëndojë që të ratën e të shkuar dhe Shqiptare, dhe që ati pranjejnë që tëllë bisha nagurve Banë Qabani dhe familjen time. Daniel, dhe të gjithë në të ratën e të gjithë. Kjo është hera e parë pas 22 vjetësh që një sportist shqiptar, një peshëngritës shqiptar, merë një medalje ari. Gjdo të thotë kjo për ju? Së shë gjë e madhe, ka që një punë dhe dhe koncertit gjithë njerë, e janë të vitu gati 6 muaj gëmullua dhe në tonë patë dhe rëmatë një gënë tjetër, që që e pricim dhe e rrin, fati dhe që shkore të këtë unë. Daniel, ju është dashur shumë stërvitje, shumë mund për të arritur dhe këtu ku jeni? A ju është dashur shumë mund dhe stërvitje për të arritur në nivelin ku arritët sot? Ka qenë shumë, këtë dhe ka qenë shumë nëjtë për nërë, këtë ka qenë 6 mëre dhe mundin të i gjëbua dhe vërë gjithë tjere në stërvitje, dhe është hera pasi me medaljen Shqipëri e atë. Daniel, ju pra keni kryer, si thuash, një punë të mundimshme nga ana juaj, jeni stërvitur për të arritur deri këtu ku jeni. Nëse do t'i bënë një kërkesë Federatës Futbollit apo Qeverisë Shqiptare, cila do t'ishte ajo? Çfarë vështirësie keni hasur në këtë rrugë të gjatë deri në arritjen e këtij suksesi? Hera parë që Federata dhe sportistët kanë qenë komplet bashkë, që nuk kam kërkesë për të bërë momentin, dhe për që jemi lumtur për që të gjithë nga përzëjnë për të që bëmë, që mua dhe Federatës për zëgjitës. Daniel, dhe njëherë ju uroj për fitoren dhe ju uroj sukseset më teshme në këto ditë garash që kanë gjelur në Kazakistan. Shumë, shumë për një dhejtë.